Procesi penal ndaj 9 shqiptarëve të akuzuar për terrorizëm është zhvilluar nën masa të rrepta sigurie. Policia e rendit, e cila monitoron sigurinë në këtë gjykatë, për herë të dytë ka vendosur të mos lejojë në sallën e gjyqit mbështetës të pandehurve. Shkak të herë është bërë veshja e tyre me bluza ku shkruhej: "Jam krenar që jam musliman." Unë shkruaj jam krenar që jam musliman, dikush tjetër shkruan jam krenar që jam homo. Seanca është e hapur, duam shikojmë se si gjykohen vëllezërit tonë. Hiqni bluzat, pastaj futeni. Atë ja sqaruam dhe policëve herën e kaluar. Nuk po vim për proteste, thasë është vend proteste, këtu është vend gjykimi. Por solemniteti në sallë kanë thyer vetë të pandehurit, të cilët janë futur në sallën e gjyqit të veshur me këto bluza. Në seancën e shkuar të pandehurit e akuzuar për rekrutimin e 70 personave me qëllim pjesëmarrje në luftën për xhihad në Siri, nuk pranuan të vijojnë gjykimin, për shkak se për krahasit e tyre nuk ishin lejuar të merrnin pjesë në seancë. Ata kanë detyruar gjykatën të shtyjë edhe këtë seancë, duke u larguar në mënyrë demonstrative nga salla e gjykimit. Nëse do të shikosh për shembull trupin gjykues, unë di që ka edhe katolik pjesëtar të trupit gjykuese, nuk besoj se para se të futen tek dera nga e cila hyn ato, u heq dikush kryqin nga qafa e tyre. E qëllimshme nga ata që japin urdhra policëve. Kontrolli i imtësishëm, pasi kalon tek aparatura, polici me imtësi dhe nëse ke harruar rripin e mesit ta heqësh, që është diçka veçantë që bëhet vetëm për ne, edhe rripin ta kap polici frap direkt e heq. Gjykata ka arsyetuar se qëndrimi i mbështetësve është i palishëm dhe se institucionet janë laike.